Alfred Balla, kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, u përballë këtë të hënë me kolegjin e posaçëm të apelimit në kuadër të procesit të vettingut, filtër në të cilin kalojnë prej vitesh të gjithë qytetarët dhe prokurorët. Numri 1 i qeverisë së prokurorëve nuk vetohet për pozicionin që ushtron aktualisht, por për shkak të detyrës së ndihmës ligjore në gjykatën e lartë, që ushtroi deri në vitin 2017. Një vit më parë Komisioni i Pavarur i Kualifikimit nuk doli me një vendim përfundimtar për Ballën, duke argumentuar se ai nuk e gëzonte statusin e magjistratit e përpasoi nuk mund të ishte subjekt rivlerësimi. Por komisioneri publik ankimoi këtë vendim në shkallën e dytë të vettingut dhe gjatë seancës tha se procesi për Ballën duhet ndërprer, por kërkoi që një pikë e vendimit të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit të ndryshohej dhe atij t'i ndalohej e drejta për të qenë pjesë e institucioneve të drejtësisë për 15 vitet e ardhshme. Alfred Balla e cilësoi ankimimin e komisionerit antiligjor dhe të pakuptimt, ndërsa nuk kursejo as akuzat në drejtim të tij, kur theksoi se nga cila tavolinë është nisur komisioneri të bëjë ankim. Në këtë moment ndërhyri kryesuesja trupës gjykuese, e cila i tërhoqi vëmendjen kreut të KLP-s dhe i kërkoi të mos shprehte vlerësime personale. Në vijim avokati e tij arsyetoi se Alfred Balla nuk mund të jetë subjekt i rivlerësimit kalimtar përderisa i ka mbaruar marrëdhënia e punës, që në vitin 2017, kur u largua nga gjykata e lartë. Avokatja kërkoi që të mbetej në fuqi vendimi i shkallës së parë të vettingut dhe ndaj Ballës mos kishte një vendim përfundimtar. Pasi dëgjoi argumentat e palëve, kolegji posaçëm i apelimit vendosi që të shpallë vendimin për ankimimin e komisionerit publik ndaj Alfred Ballës më datën 21 maj.